Mirë mbroma, mirë se vini në këtë edicion që ndrorë lajme është të ndëruar të leshikues nisën në nëntor të vitit kaluar, por underprenë për shkak të kushteve atmosferike. E gërmimet në kizhe të Serbis përfunduan me gjetjen e në nën trupave të shqiptarve të vrarë gjatë luftës e fundit në Kosovë. Dushimet filestare të regojnë se këto mbetje mortore janë të civilve nga rezala e skënderajt që u vranë në prillin e vitit 1999. Nga delegacioni Kosovës kanë thënë se kanë dushime edhe për Gazetari Besiam Beha e Gjiruasi Gen Bajri sielin këtë kronik nga Kishevaku. Erdhën për ta finalizuar punën disa mujore. Kështu, delegacionet për të pagjeturit në Kosovë Serbi u bën bashk për të adhën lajmin e gjetjes në nën trupave në Kishevak. Puntorët kishin përfunduar angazhimin pas disa muajsh. Eskavatorët nuk punonin. Shka kishtë e mbetur ishin lullet në kujtim të shqiptarëve të vrarë në luft, trupat e të ciljeve u gjetën në minire e Kishevakut. U vranë më 5 prill të vitit 1999 të vjet e, e gati 22 vjetë më pas, trupat e 10 personave të fshatit Rezal u gjetën pikërish në këtë vend. Në një minir të pushtetit sërbë e të mbuluar me gurë, kërkimi nuk ishte as pak i letë. A i cili që nga vitit 2015 u balafacua me këto probleme është doktori Ditor Haliti. Fshehja e krimit ishte organizuar nga shteti serb, për dheri doktorit doktori regon sfidat e gjërmimeve në Kishevak. Ashtë minjerë dhe jo është levizor dhe s'ke mundur të bazohemi në ato karakteristikat arkeologike, stratigrafike që ishtë shumë në dhe jo të cilat kështë mund me në orientu ku mundet të një trupat. Por si do të bëhet identifikimi trupave që u gjetën e këtë lokacion? Familjarët të cilët i kam personat të zhdukur duhet të japin në gjakun e tyre, njërë që të nëzërët profili ADN-ës nga familjarët që i kam personat të zhdukur. Sa me i afert që është familiari me personat e zhdukur, atë që i sakt është analiza. Kështë që preferohet gjithmonë mund që tjenë ose nana, baba, ose vlazit me zveti, ose edhe fmit e viktimeve. Puna për zbardhjën e fatit të pagjetorve nuk ndalet me kishevakun. Për mbi 1500 të zhdukur, Kosova ka evidentuar një mbëdhjet lokacionet të dyshuara për vareza masive. Angazhimet tona do t'jen edhe në të ardhmen që të mësojmë sa ma tepër për kita zime vendodhen e tyre, në këtë kodër kemi edhe një numër të lokacioneve të dyshuara edhe branda Republikës e Serbisë. Nga Serbia janë shprejur të gratëshem të bashkëpunojnë, duke të kërkuar angazhim edhe për zbardje në fatit të serbëve të zhdukur. Ne duam që i gjithë këj proces të zhvillohet në një mënyrë të tilë që thjesht të rivendosim besimin së parit e mekanizmi grupit të punës, por gjithashtu të japim familjeve sa më shumë përgjigje sepse 1639 njerëz janë endet të pagjetur nga Kosova. Në anën tjetër nga mjekësia ligjore, kanë të reguar pse dyshojnë që trupat e gjetur janë nga masakra Rezalës. Një ribashkim, i cilin dhe lidhët me gjysme në trupit i cilin është dërzuar qysh më herët në vitin 2015 nga rasti rrënitës. Kjo ka qenë edhe indikatori që dhe thot që mund të takojnë regionit të Rezalës, që edhe faktikisht të vërtetua. Puna në Kishevak kishtë njësur në nëntor, për derisa në muajt e dimrit ishte ndërprer për shkrat të kushteve klimatike pikërish në afërsi në rudic të rashkës. Më 2014 ishin gjetur trupat e 54 shqiptarve të vrarë nga Serbia në fshatin Rezal të Skënderaj.